Recetë e shpejtë dhe shumë e shijshme me 5 minuta për gatitje që jam sigurt që do ta pëlqeni shumë. Si fillim, për këtë recetë do të na duhen 200 gram spinaq, 2 lugë vaj, 1 lugë çaj krip dhe 100 gram djath. Fillojmë të përzijem dhe tashmë do të shtypim mirë spinaqin me duar në mënyrë të tillë që spinaqi të regjohet. Do të na duhet një pecë foliate. Pecën foliate besoj se mund ta gjeni në çdo supermarket. Tashmë do të hedhim spinaqin tek peca foliate. Dhe do ta sheshojmë në të gjithë pecën. Fillojmë ta përhapim spinaqin. Pasi e kemi hapur nëpër të gjithë pecën, do fillojmë ta mbledhim në këtë mënyrë siç e shikoni edhe tek video. Vazhdojmë ta mbledhim role të gjithë. Dhe do ta presim. Tashmë do t'i rëndisim të gjitha një nga një në tavë. Tavës poshtë i kam shtruar një letër pjekje. Do t'i lyejmë sipër me të verdhë veze. Në një të mënyrë do të veprojmë të gjitha. Sipër i kam hedhur fara susami, por sipas dëshirës, nëse nuk i keni mund mos ja hidhni. Dhe tashmë do t'i vendosim në furrë të parangrohur me 180 gradë për gati 20 minuta. Siç e shikoni, tashmë janë pjekur. Një recetë shumë e shpejtë, kur ju ha diçka e mirë, për shembull, dhe nuk keni shumë kohë për të gatuar, kjo është një ide super e mirë. Nëse e provoni në këtë mënyrë, ju bëft mirë. Faleminderit që më ndiqni.